Dy gra humbën jetën si pasojë bombardimeve në rajonin kufitar rus të Belgorod. Sipas guvernatorit Viaçesllav Gladkov, viktimat ishin goditur nga objekte të mprehta teksa udhëtonin me makinë pranë fshatit të Maslova Pristan. Ai bëri të ditur se dy persona të tjerë kishin mbetur të plagosur. Gjithashtu autoritetet në rajonet e afërta të Briansk dhe Kursk raportuan dëmtime të godinave pas bombardimeve dhe sulmeve me dron gjatë natës. Ukraina nuk ka reaguar ende, por në të kaluarën e ka mohuar përfshirje në sulmet që kanë shënjestruar rajonet kufitare të Rusisë, duke pretenduar se janë kryer nga grupe antiqeveritare në Rusi. Një prej grupeve kryesore para ushtarake kundër Kremlinit, Legjioni Çlirimi i Rusisë, bëri të ditur se dy civil ishin vrarë pasi artileria ruse shënjestroi gabimisht automjetin e tyre, duke menduar se aty gjendeshin pjesëtar të grupit. Dron me rreze të gjatë veprimi goditën gjithashtu dy qyteza në rajonin e Smolensk, ndërsa një shpërthim u raportua në një pyll në Kaluga. Gjatë javëve të fundit ka pasur intensifikim të sulmeve ndër kufitare. Pe intën, 8 persona u plagosën në Belgorod. Presidenti Vladimir Putin tha se nuk do të lejojnë armiqtë të destabilizojnë vendin. Persona dashakeqës po intensifikojnë përpjekjet për të trazuar situatën brenda Federatës Ruse dhe ne duhet të bëjmë gjithçka për të mos i lejuar ta bëjnë këtë në asnjë rrethan. Të premten zyrtarët Ukrainas njoftuan se sistemet e mbrojtjes ajrore kishin rrëzuar rreth 30 raketa dhe dron të lëshuara nga Rusia. Gjatë muajit të fundit, Moska ka ndërmarrë më shumë se 20 val sulmesh raketore dhe me dronë.